Përshëndetje shikues të ndëruar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 12 në televizionin e Kosovës. Pavarësisht dështimeve për miratimin e ligjit për rimëkëmbje ekonomike nga kuvendi Kosovës, deputeti AK-s Rasim Silmanaj ka thënë se koalicioni qeverisës me Lidhjen Demokratike të Kosovës është stabil. Sipas tij, së shpejti ligji për rimëkëmbje ekonomike do të jetë në një seancë të jashtëzakonshme të kuvendit. Normal që qeveria e Kosovës ka shumë sfida përpara, mirë po koalicioni vazhdon me qenë stabil edhe me kryu përgjësit e veta. Po kjo pëndohë në munges të votave, mjaftushme, për faktin se edhe PDK dhe vetë vendvose nuk po e përkrajnë, kështu që në mbetet neve si koalicion me u mobilizua dhe në një seancë të jashtëzakonshme me e votu këtë pak. Është drejtë PDK-s që me pas kërkesa dhe iniciativa, domthonë si parti politike dhe si grup parlamentar, por me gjitha të pakon të cilën e ka siel qeveria, duhet me kalu në kuvend. Evonimi i miratimit të projekt ligjit për rimëkëmbje ekonomike rezikon që vendin të shpije në një kolaps ekonomik. Kështu ka thënë kryetari i Udhëzës Ekonomike të Kosovës, Berat Rukiqi. Si pas ti dëmët që mund të shkaktohen nga vonesa miratimit të këti projekt ligji, si që janë mbyllja bizneseve apo humbja e vendeve të punës, do tjenë të pari parueshme. Sa ma shumë që përbënohme, kriza përfellohet. Edhe pastaj sa ma shumë që fellohet, a shumë apështir me u rikuperu. Pastaj disa dame janë të pari parueshme. Nëse vim situatë më mbyll mira biznese dhe me humbi mira vende punë, ato pastaj nuk i regullan asë një legjë, nuk i regullon asë një përkrahje financiare, ne jemi në fazë shumë delikate, edhe e cila gjithë ditë përbëhet ma e fështirë. Unë e përshar shumë pak vullnet të partive politike, pavarësisht e në pozita në pozitë që këtë qështje të trajtojnë me serizitet. Aja që unë përshar dhe më thënë të skena politike është dështimi me ledzu situatën. Shumica ndoshta prej tyne nisën prej një pozicioni komod që e kanë. Një pjesë mirë të skenës politike, mirëqenja lidhet me vendin e tyre të punës që e kanë, edhe me mirëqenjen e administratës publike, aty ku i kanë punësu militante vetë, apo aty ku i kanë të punësu tafërmit e vetë. Dhe përderisa ata nuk janë të ndikuar nga kriza, për këtë pjesë, dhe më thonë të madhe të skenës politike, pa dalim, pozit dhe opozit, nuk ka alarm. Ministri Punës dhe Mirëqenjes Sociale, Skënder Reçica, ka thënë se arsyeja pse Nisma nuk e ka votuar kurnizën afat mesme 2021-2023 është mos përfshirja e nismave ligjore të ministrisë në këtë dokument. Reforma pensionale, ligji për pushimin e leonis dhe ligji punës janë vetëm disa nga çështjet që Ministria e Punës i ka adresuar e të cilat nuk janë përfshirë në kornizën afat mesme të shpenzimeve. Unë personalisht, bashkërisht edhe me kolegët e mi në qeverinë e Kosovës, nga radhët e nismes, përfshirë zëvendës kryeministrën dhe ministrën e tregtisë, nuk e kemi votuar kornizën afat mesme të shpenzimeve për faktin sepse në këtë kornizë, në këtë dokument, i cili është dokumenti kryesor, sa i përket planifikimeve buxhetore, nuk janë paraqitur nismat ligjore të cilat janë të miratuara fillimisht në agjendën legislative të qeverisë. Bëhet fjalë për reformën pensionale, bëhet fjalë për ligjin për pushimin e leonisë, ligjin e punës dhe çështje të tjera të cilat ne kemi iniciuar në kuadër të agjendës legislative. Sipas tij, këto nisma ligjore kanë për qëllim përmirësimin e jetesës së qytetarëve. Ne jemi duke biseduar në vazhdimësi edhe me kryeministrin edhe me aktorë tjerë brenda qeverisë për të gjetë një zgjidhje sa i përket këtyre nismave ligjore, sepse këto nisma ligjore të cilat janë iniciuar nga Ministria Punës dhe Mirëqenies Sociale janë me qëllim përmirësimit të cilësisë të jetës së qytetarëve tanë dhe mirëqenies së tyre. Dhe dua të besoj dhe besoj fuqishëm që në vazhdim ne do të arrijmë që të gjejmë një zgjidhje sa i përket shtyrjes përpara të këtyre nismave ligjore. Ministri Reçica ka folur edhe për dyfishimin e skemës së asistencës sociale, e cila është miratuar me propozimin e tij, për çka thotë se po i kushtojnë rëndësi të madhe kësaj kategorie. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës ka njoftuar se numri total i rasteve pozitive është 15.758 raste nga 69.652 persona të dyshimt në virusin SARS-CoV-2 dhe 630 raste të vdekjes.
Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 56 pacientë, derisa numri i përgjithshëm i të shëruarve deri më sot është gjithsej 13.787 raste, kurse numri i rasteve aktive është 1.341. Ministria e Arsimit dhe Shkencës dhe Zbashku kanë kërkuar nga qeveria që të mundësoj angazhimin e 1.000 mësimdhënësve me pagesë për vitin e ri shkollor. Madje Sindikata e Bashkuar e Arsimit kishte kërkuar që të zëvendësohen dhe të sigurohen mjete shtesë për mësimdhënësit në gjendje të rëndë shëndetësore. Kryetari i Zbashkut Rahman Jasharaj ka thënë se ka hezitim nga drejtoritë komunale të Arsimit për të realizuar vendimin e Ministrisë së Arsimit. Ne jemi pak të shqetësuar nga se informacionet tona flasin se drejtoritë arsimore disi po hezitojnë ta realizojnë vendimin e Ministrisë së Arsimit, një vendim që ishte edhe me angazhimin ton që të sigurohen mjete spakut për këtë vit shkollor për një numër që kemi konsideruar dikun 300 të smurën me kancer dhe smundje tjera. Ka informacionet tona flasin se në disa drejtori arsimore ka hezitime që këtyre njerëzve të ju thonë që të pushojnë gjatë këti viti shkollor dhe ata do t'jenë sepse mashi ka siguru mjetë për pagat e tyre dhe të angazhojnë, po them, kuadrët të reja. E pa ashtu nuk është shpjeguar mirë dhe ende nuk e kem gjendjen shumë reale qëfar me ato norma që i ka siguruar qeveria dhe mashi. Ato norma janë siguruar krykput për mësimdhënësit që preken me Covid për të zëvendësuar. Ne do t'a përcjellim me kujdes, po presim si po ndodhë fillimi i tetorit, pasi që kemi edhe fillimin e vitit të ri akademik, pastaj bashkarisht me ministrin besoj do të kemi takime të cilat i kemi të vazhdueshme, do të bëjmë një analizë sa po realizohet marrëveshja për mësimdhënësit e semur dhe për ato mbi normat, dhe nëse jo, atër ne do të reagojmë publikisht dhe do të kërkojmë nga Ministri i Arsimit që ato mjete tua kërkoj DKO-ve që t'i kthejnë, sepse ato mjete qeveria i ka ndarë për këto dy qëllime, pra për eventualisht kushtohen normat, dhe ajo që është humana dhe ju kemi gëzuar shumë, që kolege tonë të smurën, të mirën në smundjen e tyre, dhe është zoti që të shërohen, për që të mos jenë aktiv në këtë vit shkollor, por të marrin pagën e plotë. Pandemia e ka rënduar edhe më tej gjendjen e të mbjetuarve të dhunës seksuale. Kështu ka thënë drejtoresha e Qendrës Kosovare për Rehabilitimin e të Mbjetuarve të Torturës, Feride Rushiti, e cila thotë se kjo vrehet dukshëm me rënjen e numrit rasteve të cilët kanë aplikuar për njohjen e statusit. Komisioni për verifikim deri më tani ka pranuar vetëm 130 aplikacione, derisa numri përgjithshëm i aplikacioneve ka arritur në 1322. Nga qenë e Kosovare për rehabilitim për i 2015 deri më tani, e ndërzurat 321 raste, për tyre 220 raste veç përfitojnë penzion, dërsa këtë vit janë 38 raste që kanë apliku, edhe janë raste të më dhënë rrëth në pritje për shqytim në 68 raste cilat janë duke ju plëcuar dokumentet apo intervista me gojë si që kërpëm komisioni. Ndrojmë temë për më shumë se 5 vjet, asnjë prej pronarve të shtëpive të dëmtuara gjatë dhe pas luftës në lagjën Krojvitakut nuk kanë filluar të ndërtojnë, edhe pse mjetet janë të ndara. E krejt kjo si pas banorëve po ndodh në mungesë të vullnetit dhe përkrahjes qeveritare. E drejta për ndërtimin e shtëpive u privohet jo vetëm banorëve të Krojvitakut, por edhe atyre të lagjës së Boshnjakëve, lagjës së Doktorëve dhe Kodrës së Minatorëve. Janë shtëpitë e shqiptarëve në veri të Mitrovicës. Kështu kanë mbetur që nga pas lufta rreth 80 të tilla. Për më shumë se 5 vite asnjë prej pronarëve të këtyre shtëpive në Krojën e Vitakut nuk kanë filluar të ndërtojnë. E krej kjo si pas banorëve po ndodh në mungesë të vullnetit dhe përkrahjes qeveritare. Madje ata që banojnë këtu që nga viti 2014 thonë se dora e shtetit pothuajse është inekzistente. Dikon prej 2014-s e deri tash asë një blak me thonë si unë u boni ndërtem së është për hitës. Si qytet me njën nga situatat me specifike në Kosovë, a i thotë se përbalen edhe me qështjën e punësimit. Kretë rinia, kretë jëndë pa punë. Kretë veç cilën rrugëve kësajtës për gjenatë zëtët. Se shqiptarve në veri u muhohët e drejta për ndërtimin e shtëpive të tyre, e thotë edhe kryetarit Degës LDK Safet Kamberi. Do në besoj që qeveria Republikës Kosovës do tjetë shumë e vendosëm që tenton që t'javnjev të drejten
banorëve që të rikthehen atje me rindërtimin e shtëpive të tyre. Është një kohë gjatë, është e vërtetë që atje nuk ka pasur rindërtim për shkak të problemeve, kryesisht pengesave të cilat kanë dalë edhe nga komuna Veriut, mirë po edhe nga banorët sërb atje, ku nuk ju ka leju shqiptarëve që të kthehen me rindërtim. To lagjet të shqiptarëve janë në udhëheqjen e një kryetari sërb. Kryetari Mitrovicës së Jugut Agim Bahtiri akuzon qeverinë dhe Ministrinë e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor që po heziton në rifillimin e punimeve, donë se kjo e fundit i ka parat e ndara për objektet e shqiptarëve në atë pjesë. Po, domë janë parat dhe janë ministrinë e ambientit. Shkoksione janë domë parat dhe unë kësha lutë që Ministri e Ambientit fillon punën dhe procedurën për arsye se ka autoritetin dhe ata mundën me inspekcion të nivellit qendror të ndërtojnë çdo send. Por për këtë Ministria Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor, edhe pas insistimit të RTK-s për një përgjigje, nuk ka marrur një të tillë. Sidoqoftë, derisa shqiptarëve ka vite që mohohet e drejta për kthimin në shtëpitë e tyre, 1500 serb për pak ditë pritet të vendosen në luginën e diellit e destinuar për ta. Minatorët e Trepqës kanë paralajmëruar grepa dhe protesta nëse në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë bisedohet për Trepqën. Ata apelojnë tek qeveritarët kenë kujdes çka po nënshkruajnë. Minatorët e Trepqës në Stanterk kanë paralajmëruar greva dhe protesta nëse në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë bisedohet për Trepqën. Gani Osmani, kryetari sindikatës së punëtorëve të Trepqës, tha se paknaqësia mund të nxjerrë situatën nga kontrolli dhe t'i detyrojë minatorët të hyjnë në grevë. Na s'kem as deti, as s'kem tuk pjellore, as s'kem dëmon pasunit tjetër, s'kem ne akim vishtërëqë. Minatorët janë e një farë paknasije me këtu bisedime, edhe nashta janë gjendje pe paknasije me hi nashta dhe në greve dhe në protesta. Edhe minatorët thanë se nëse çështja e Trepqës diskutohet me Serbin, atëherë do të protestojnë njëjtë sikur se në vitet e 90-ta. Nëse qeveria e juën bën bisedime për Trepqën, na do të himi ngreva ose do të marrim masa, sigur në kohën e 90-ta që kena konë në Prishtinë atje, e kena petë prapë me shku. Që ose e në bisedime me Serbinë për Trepqe, na ja i na qëta 89-tës, na pretë Prishtinë, kena me thirë këtë popli marë Prishtinë. Minatorët ndër të tjera potencuan shkuarjen këmbë në Prishtinë të minatorve dhe mbarë populatës nëse Trepqa bëhet teme këtyre bisedimeve, andaj apeluan tek qeveritare të kenë kujdes çka po nënshkruajnë. Të ndëruar teleshikues, ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve. Ne ju falemdrojmë për vëmendjen tuaj, miru pafshim.